Lejar për ftesën, po, unë kam përshtypjen se si rezultati mungesës e përfaqësuesve të qoftë familjes me thekë të veçantë, përfaqësuesve të institutit tonë të mjekësisë ligjore, bazuam edhe në kompleksitetin që ka shoqëruar këtë proces që nga koha kur i njëti është thënë që është vrarë fillimisht polici, sa pastaj edhe i ndjeri Hajrizi, deklarimet e një pasnishme të autoriteteve serbe filluar nga presidenti Vučić dhe gjithat e tjerat përpjekja për ta politizuar këtë proces nga ana autoriteteve serbe, se kinë se ishte një akt terroriste në bindjen time që në ditën kur ka ndodhë kam shprej pikpamin time se s'ka pas të bëjë asgjë me elementet e terrorizmit, ka qenë një vrasje maksimumi që mund të cilësoj vrasje rand për faktin se është vrarë një person në kryerit e tyres me rastin e kryerit e tyres e ti zyrtare dhe si regullë jo vetëm kodi unë penal mirë po edhe kodet e rajonit dhe gjithandej të tila i konsiderojnë vrasje të rënda. Gjitha këto në bindjen time bëjnë, le të themi, të ju mjaftushëm të besushëm një raport që do të mund të bënin përkatësisht vlerësuj që tashmë vetëm e kanë bërë autoritetet serbe. A ju për dyja, thoni, keni dyshime edhe për vetë aktin e vrasjes së policit? Para se gjithasht për mënyrë... Por edhe pretendimin se është vrarë vetë Faton Hajrizi, ma dje edhe kur për thëmë pretendimin, po mduket pak e çuditshme se atë shumë informacione... Po pra që kosa nuk kemi diçka të konfirmuar zyrtare në këtë fazë të procedurës, të gjitha do të meren me një dozë të skepticizmi parvarsisht faktit që si që tha tashmë pohim në javën e dytë ndodhjes së aktit, si regull afërsisht ka që ndodhin edhe rastet të tjera kur kemi të bëjmë me elemente të huja, për shambull këtohet rasti i vitit 2015 kur ka ndodhë rasti në Kumanovë saksisht në ditën e 13 pas përfundimit të rastit trupat e pajit të viktimave janë këthy në Kosovë, e kur e kemi parasysh faktin që si rezultati... 13 ditë pas ka zgjatur në... 13 ditë kanë zgjatur pas ndodhë së aktit të këthimi trupave të pajit të vrarve në ngjarjen tragjike në Kumanovë, e kur jemi tek rasti i Serbisë si gjithet, ato thuje se nuk kanë komunikim fare me autoritetet tonë, është të faktin këtu që, si që thash, përpichin të ta politizojnë dhe të përfitojnë sa më shumë që tjetë mundur nga kjo proces, atër besoj që është e pritshme që edhe ca ditë, për mos me thonë dashta dhe ca jau, do të përpichin të mbajnë, do të kam përshtypjen që do të mundohen të justifikojnë jo me hartimin përkatësisht përfundimin e raportit, se si pas regullave të institutëve përkatësit mjekësisë ligjore, nuk ka në një regull strikt e mirë, po si regull jo më vanë se 30 ditë si regull hartohen raportet e tila, pra ndaj besoj që në ditët përkatësisht javët në vazhdim do të mund të kemi trupin e pajet të të ndjerit në Kosovë. Por, si që është thënë dheri sot me informacionet që kemi dhe shka në tha edhe avokati Koci, pra askush nuk e ka par trupin e pretenduar tjeti Faton Hajrizit, nga Kosova, pra nuk janë lejuar zyrtarët të zyrës në delilse, nuk është lejuar avokati që kishtë shkuar në emërt familjes, dhe naturirë se nga familja nuk mund të shkoj dikush. Gjitha këto e bëjnë situatën pra ma komplekse për faktin se kemi të bëjnë me avqinë tonë vërëjur i cili udhichet nga një person i cili si zdijet me propagandën jo vetëm i ka ndihmua një regjimi gjenocidal. Përëndaj, gjithë shka e tilë është e pritshme. Autoritetet tona me thekës veçantë Ministria Punëve të Jashtme dhe Diasporën së përme zyres në delinë se po bënë atë sa mundet me bënë, naturisht që kur jemi të kjo e dim kapacitetet dhe mundësit e institucioneve tona, njëra vetë me komunikimit është përmes mekanizmëve ndërkomtar e u lieksit, e unë miku dhe zyres e bashkimit Europian, e dorën zemër të gjitha këto thuje se janë të limituara në drejtim të ushtrimit të ndonjë ndikimi eventual. Deri sot nuk kemi informacione se është angazhuar dikur seriosisht nga këto zyra? Ato shka mund të bëjnë është të adresojnë kërkesat nga ona autoriteteve tona, ndërsa këto qështje shpërfaqin elemente të vetësisë e shtetit, prandaj është nën autoritetin e institucioneve serbe, por unë besoj që ato do të justifikohen në drejtim të vonesave procedurale, do të përpishin të jalen fajnë institutit për kacës e mjekësisë ligjore, ja kinë se si ka hartuar raportit në gjeshme, mirë po jo do më zëshmërish duhet të pritet raporti final i këti procesi që trupi i pajiti të ndjerit të kthehet në Kosovë. A mund të themi se ne se Serbia qëllimshëm s'po dëshiron që t'ja pepilok kësaj qështje? Mbi bazën e deklaratave që janë dhënë edhe nga presidenti, por edhe nga ministri i punëve të brendshme i servis, atëherë besoj që nuk ka dilemë që përpiqet qëllimshëm ta zbarris për atë sa është mundur këtë rast. Zotë Kajtazi,
pse ka shumë ditë, pra, edhe si procedurë, por edhe në përgjithësi nuk shohim ndonjë involvim as të institucioneve ndërkombëtare.